Informohuni me Zhurma TV. Bëni subscribe për më shumë video. Miri dhe Livia në një lidhje dashurie pas Bigut, i çmendur pas saj. Ish-banorët e këtij edicioni po vazhdojnë të mbeten në qendër të vëmendjes dhe së fundmi Vëmendjen e ka marrë Livia Lozi dhe Miri. Gjatë një nate plot ritëm në një prej klabeve të natës, Miri duket se nuk i ka rezistuar dot sharmit të Livias. Ndërsa bukuroshja me kaçurela po kërcente dhe po shijonte atmosferën në maksimum, Miri i cili ndodhej në skenë duke performuar hitet e tij, i ka dhënë asaj të gjithë vëmendjen e natës. Një dedikim për kaçurelat? Ajo që ra në sy ishte performanca e Mirit, i cili nuk ia ndau sytë Livias duke interpretuar dhe duke bërë gjeste që dukeshin si një dedikim i pastër për të. Livia nga ana tjetër, e veshur me një fustan elegant me pika, nuk ka nguruar t'i përgjigjet me lëvizje sensualiteti dhe energji pozitive, duke u kthyer në yllin e mbrëmjes.